Deklaratat e kryeministrit Edi Rama për një reformë zgjedhore bipartizane, e cila nuk do të ketë nevojë për opozitën u kundërshtuar shpër nga kryedemokrati Oerd Bylykbashi, i cili i kujtoi kreut të qeverisë. Ajo që Edi Rama deklaroi e mori përgjigjen menjëherë nga OSBE-ja. OSBE-ja doli me një qëndrim ku kërkonte reformë zgjedhore gjithpërfshirëse, e cila synon arritjen e objektivave të përbashkët, do të konsensuale, sepse është pikrisht ajo që ka bërë OSBE-ja, e ka ideuar në vitin 2002 dhe e ka mbështetur për gjatë 20 vjeçari një reformë konsensuale bipartizane që përtej leksikut që sharak kryeministri do të thotë me dy palë, majorancë dhe opozitë. Kërkesa jonë është refuzuar, kërkesa për të patur bashkëkryesimin, barazinë në përfaqësim dhe veton e ka opozita, Partia Demokratike Ne. Çdo patericë. Deklaratat e Ramës, Bylykbashi cilësoi si shumë të rrezikshme për demokracinë në vend. Ajo që është rrezikshme dhe që merr përgjigje nga OSBE që përfshin edhe Shtetet e Bashkuara, edhe vendet anëtare të Bashkimit Evropi, edhe Mbretërinë e Bashkuar, pra OSBE përfshin të gjitha në qendrim, thotë reforma duhet jetë gjithpërfshirëse, konsensuale, nëse përkthehet ajo që thon ata. Ne jemi të gatshëm, e kemi mbështetur, e kemi përshëndetur, jemi të gatshëm për të marrë kontributin OSBE-s që ata janë të gatshëm ta japin. Bylykbashi kërkoi vijimin e reformës zgjedhore me bashkëdrejtimin e opozitës dhe të zgjedhurit e saj, ashtu siç ka propozuar më herët rithemelimi, që nuk është dakord me bashkëdrejtimin e këtij komisioni nga Ankele i Dalibejaj.